Nesër në koaditore mund të lexoni se çfarë masazh do të ndërmarrë kryeministri Mustafa ndaj ministrave serb, të cilët vendimet e qeverisë po i kontestojnë edhe në Bruksel. Kush thotë se kryeministri është i papuqishëm përballë obstruksioneve të vazhdueshme të listës serbe dhe se mbietesa e koalicionit varet nga kjo listë. Nesër pjesa e dytë e intervistës me kryetarin e kuvendit dhe shefin e PDK-s Kadri Veselin. Çfarë kritikash ka ai për koalicionin qeverisës? Për çfarë arsye sipas tij nuk po bëhet reformatizimi i qeverisë? Pse qeveria që udhëhiqet nga ekonomisti Isa Mustafa, sipas Veselit, është vonuar në adresimin e problemeve ekonomike? Pse bën thirrje që të mos bëhemi ne gjykatës kur bëhet fjalë për aferën Pronto? Cila është porosia e Veselit për Edi Ramën? Sa kohë i është dashur komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s që të nisë mbikëqyrjen e ligjit për klasifikimin e informacioneve dhe verifikimin e sigurisë? Kush thot se ligji po shkelet më të madhe nga institucionet e sigurisë? Lexoni më shumë për fitoren e artë të brigadës së reagimit të shpejtë të FSK-s në Mbretërinë e Bashkuar. Sa ka qenë numri skuadrave pjesëmarrëse në këtë garë? Sa kohë janë dashur ekipit të FSK-s që të përgatitet? Cila është arsyeja që prokuroria speciale ka filluar hetimet lidhur me një tender 20 milionësh të kekut? Si ndodhi që OSHP-ja përkundër konstatimit të një vargshkeljesh t'ia jap dritën një shile kekut që të vazhdojë me procedura tjera tenderuese? Por vendimin e Ministrisë së Kulturës që Ulpianën ta shpall park arkeologjik ende pa i plotësuar të gjitha kriteret? Si arsyetohet kjo nismë dhe çfarë i mungon këtij lokaliteti që të jetë i hapur për vizitor? Por shpërtimin e futbollistëve shqiptar në ligat evropiane dhe golat e shumtë të bukur të tyre, sa përfaqësuese u gëzohen golave të futbollistëve shqiptar? Nesër edhe kolumna e rregullt e Augustin Palokajt, shikim nga Brukseli. Këto dhe shumë më shumë në gazetën numër 1, Koha Ditore.